Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mirëmbrëma të nderuar shikues kudo që po na ndihni. Vjen ngërçi politik, nuk është lajm që vjen ngërçi politik, ashtu sikur që mungon thuajse secili vizion për Kosovën, jo vetëm të sotme, por të nesërme politike, duke marrë parasysh aty çfarë po ndodh. Një val dramatike luftash në randin global, në lufta e mëri Iran-Izrael, lufta në Rusi, e Rusisë kundër Ukrainës, zhvillime tjera që bëjnë krejt të brisht çdo parashikim se çdo ndodh sot në botë. Bota është kthyer në çështje të sigurisë dhe në parashikueshmëri të kësaj fushë të ndjeshme. Por për Kosovën, ç'po ndodh? Si e sheh realisht këtë situatë? Njëri prej politikanëve që nga ditë e para i angazhuar në Partinë Demokratike të Kosovës. Themelus i këtij subjekti dhe në Prizren e angazhuar gjatë në Prishtinë. Veteran lufte, zotin Niazi Kryziu. Faleminderit Kryziu. Faleminderit për të. A ke vlerësim ose ç'po ndodh me të vërtetë në Kuvend të Kosovës? Gjatë po themi me politikë, i ditë gjitha situatat në sfonde, jo sfond që çfarë ndodhin, tek ndodhin, për cilë arsye po ndodh gjithë kjo? Është interesante se e kam pas një parandjen që diçka e tillë do të ndodh. Sidomos në momentin kur rezultati zgjedhor qytetarët e Kosovës me vullnetin e tyre politik nuk i dhanë drejtë asnjëri që të bëjë vetë qeverinë. Në një farë mënyrë e dizajnuan me votën e tyre qytetarët e Kosovës formulën e bashkëqeverisjes. Dhe duke e ditur zgjedhjen e Albin Kurtit, edhe gjatë zgjedhjeve, po edhe natën e zgjedhjeve, duke i quajtur gjithë opozitën hajvan edhe hajvanat, unë mendoj që ka qenë në gjendje dehur. Në gjendje dehur? Në gjendje dehur, sepse një njeri normal nuk e bën ata. Unë, mendimi jam personalisht. Tu ka dukur befasi në fjalorin e Kurtit? Jo, mirë, po megjithatë mendoj që nuk kalon hapësin. Tash loja që e bën me Albulenën dhe asnjë lëvizje tjetër nuk bën që të kapërcehet kjo krizë. Unë mendoj që është skenari personal i Albin Kurtit. Ta kemi të qartë, për mu nuk ekziston vetëvendosje, lista guxoase, alternativa, ekziston vetëm Albin Kurti. Në termin e brendshëm të përdorimit në vetëvendosje, është baba. Dhe vendos ai për secilin gjë. Dhe mendoj që po ashtu edhe partitë politike opozitare janë zgjënyra gjitha të fillu prej PDK-s me rezultatin që kemi pas, edhe pse PDK-ja ka dhënë shumë mirë rezultat në krahasim me zgjedhjet e vitit 2021 dhe ka pas një koncept mirë edhe të fushatës. Mendoj që pikërisht ka qenë mes vetëvendosjes dhe PDK-s ajo që po të zgjidhej strategji tjetër e fushatës, do të kishim tjetër rezultate, sepse gara ka qenë më shumë të ka qenë e fokusuar VV-PDK, të tjerat, VV-PDK, të tjerat. Ne nuk kemi pasur, mendoj, unë jam krau më dinamik në Partitë Demokratike. Operativ, po. Mos më thonë më ekstrem, unë nuk jam pajtuar për shembull personalisht, njerëz po flas. Dhe ne kemi pasur mesazhet tona që kanë qenë ndoshta jo për këtë target grupet që na ndihmojnë. Me nëse kujtohet mesazhin e kemi pas më mirë. Okej, në rregull, më mirë. Po në shumë momente ka mujtë interpretohet edhe, po që janë ka mirë, po na bëjmë më mirë. Ka qenë një pej holl mes dallimit mes vetëvendosjes dhe neve. Megjithatë, kemi dalë si kemi dalë në rezultat dhe është vullneti i qytetarëve të Kosovës. Tash qasjen PDK-ja duhet me profilizu. Sa herë që është thirrë PDK-ja në takim, ju dini që PDK-ja ka shkuar në takim. Unë kam qenë kundër personalisht, si njerëz. Mirë, po janë organet e partisë që vendosin edhe këtë është në rregull. Po mendoj që nuk kemi humb kush e disa nëse kemi shkuar në takimin me Albin Kurtin, po nuk kemi fituar çka kemi mujtë me fitu. Për shembull, për shkak të polarizimit që ka vetë Albin Kurti në opinionin publik, jo vetëm në Kosovë, të merremi vesh.
në Republikë Shqipërisë, në Republikë Maqedonisë Veriore, në Republikën e Malit Zi, po edhe në pjesën e Kosovës Lindore. Do të thotë, misioni i tij është shumë dimensional që çdo kund të prek në mënyrën si dënaj, dhe jo në mënyrën se si mundet në mënyrë natyrale shqiptarët në gjitha këto trevat që i përmenda të janë me një kalkulim natyral të orës biologjike të demokracisë. Ky imponon. E keni dëgjuar tash kohët fundit të Ravarin. Që ka probleme. Intervista. Do të thotë është turp Republikën e Kosovës, cili do kryetar. Shpunim direkt me Mickovskin, mbështetja e tij direkt për vlenin në Maqedoni. Mas pari. Me një kryeministër që ka raporte shumë të mira me presidentin e Serbisë Vučić. Dhe që është në influencën e Serbisë. Edhe madje ka qenë edhe orkestru me fushata e vlenit Maqedoni me një frym dizajni nga Republika e Serbisë, edhe kompanitë janë marrë atë punë prej Serbisë. E mendoj që çdo politikan, sidomos kryetar partish, ministra, kryeministra, president, të përzihen në lugin të Preshevës, në Maqedoni, në Republikë Shqipërisë dhe në Marzi. Aty i bën që jo që si ka vetë qëllimet e mira për Kosovën, po si ka qëllimet e mira për asnjë ecje normale, standarde natyrale, të gjitha trevave që banuan me shqiptarët në këtë pjesë të Ballkanit. Është për mua më duket një Rubikon pak më i pasgjitën se sa ajo që na kemi në diskursin tonë politik për ditë. Ideja jam është, unë e një mirë Albin Kurtin, e një që nga viti 97. Dhe a i shpërfaq edhe në jetën private ata që një... Si u bë që ty mund pranë nëse keni njohur shumë mirë. Po shikoj, ai ka... Politika dhe mund është investu shumë. Dhe fitore, po. është investu shumë kohë. Unë shpeshherë bëj një pyetje, pse kom thonë kur publikisht. Si është e mundur 7-8 vite, 10 vite përpara, të njëjtën kohë, nga njëjti fond, ose frym, të vendosen tendat në Malë të Zi, tentim të vendosen në Tiranë, në Shkopë dhe në Prishtinë, me një farë mënyrë kundër frymës zgjerimit natës. Si është e mundur? A ju kujtohet? Po, demarkacioni. Madje po ta merrni të shikoni edhe ngjyrat e tendave janë të njëjta. Ngjyrat e tendave janë të njëjta. Ka, thashë thëmë, që njëti fondacion ka prek në gjitha strukturat që kanë tentu me e shpërfaq një identitet trajshëm qytetarëve në Kosovë, Shqipërinë, Malzi dhe në Maqedoni, kinse këtu ka edhe njerëz kundër natës. Dhe shiko, është prek rrafshi sigurisë para se mu praktiku tani këto teoritë dhe këto planet në rrafshet politike vendimase të niveleve të caktuara, parlamenteve ose qeverive, gjitha vendet përkatëse që i përmenda. Unë mundon kjo punë gjithmonë në kokën time. Të ki? Po, mundon. Si është e mundur, për një afat, nëse jam gabim 39 ditë, 45 ditë, gjitha këtë ngjarje. Vetëm diçka që u pa, nuk e di pse ishte ajo ndoshta ishte për shkak se Malzi ishte më afër, grushtetin Malzi. U arrestuan, kush është i dënuar për këtë grushtet? Malzi. Ishte shefi i gjandarmerisë, komandant. Po. Kush është i dënuar? Askush. Kush është i dënuar në Kosovë për ato proteste? Askush. Kush është i dënuar në Maqedoni, në Tiranë? Jo. Do të ideja është një si lëvizin këtë trajektore, pa u ndalur nga... Lëvizin... Nëse është fasi... Lëvizin, unë mendoj që nuk jemi të vetëdijshëm në Kosovë, shumicën e rasteve, sa janë aktive frymat, nuk po them vetëm shërbimet, frymat rusë-serbe. Edhe në Ballkan. Sepse nuk mundet asnjë projekt geopolitik dhe strategjik i Rusisë të hartohet për Ballkan dhe të jetë i prerë aty ku përfundon kufiri mes i Serbisë ose ku fillon kufini Serbi-Kosovë. Për nga fryma qytetarëve dhe popullit jemi gjithë pro-perëndimor. Për një jetën kohë dhe këtë probleme ka edhe me impulset që i merr në Maqedoni, edhe në Shqipëri edhe në Malzi. Është shumë interesante. Shpeshherë ne duhet dalim për te kornizës të lajmeve ditore, cilat pothuajse nuk mos them gatuhen, po kanë influencë për ngjarjeve të përditshme. Për shembull sot nëse qel cilin do portal ose televizion e dëgjon,
kryetema është edhe ju vetë e fillut kryetemën me luftën në Iran-Izrael. Po, sepse është dinamik. Mandej mos përshtatje. Ose leximi i gabuar i situatës çfarë po ndodh. Shiko, ishim me fat. Kishte edhe një pjesë të A po rrezikohet Kosova Sarit me këtë vonesë, edhe duke e lexuar kaq brendëri gjeopolitik në botë? Po shiko. Vetë Trump tha, në kuadrin e shumë problemeve tjera që ka bota, të reduktuara në fakt, jo shumë, tha që problemi i Kosovës dhe Serbisë do të në agjendën e tij. Shiko, për të adresuar, por si do të adresohet kur e kemi parasysh që Kosova, ky kuvend i kaluar me këtë shumicë që pati e rrezoi marrëveshjen e Washingtonit të 4 shtatori 2020. Aty desha më thënë. Po. Shiko, djase për djetë jam korrekt. Kryeministri, madje javën e kaluar i shkoi Bedri Hamzës, kryetarit të Mitrovicës, i shkoi në zyre, madje edhe ati që i shkoi në zyre. Shiko, po bën një për mos mu lexu kjo që e theti. Po bën një lëvizje as të vogël, as teknike, me kriju bordin në bas Pakos Atisarit. Sepse të me pas në tavolinë. Me thonë që ka bona këtë bord. Përderisa e ka menu krejt konstruksionin e frymës Pakos Atisarit. Nuk ka pikë të konstruksionit që nuk është e rënuar. Ne po kontaktojmë me mendimet tona, thuaj se rrim për ditë për këtë punë. Unë me ty që jam po, ndoshta ka 2 vjet, 3 vjet. Po. Ideja është gjeopolitikisht, veç shtrije. Nuk ke nevojë me qenë ekspert. Me që se kom pas maraka në studimet shkencës politike, gjeopolitike. Veç shikoj, ka shkojnë lajmet. Amerikanët e kanë një stil, unë kom pas rastin me punu në Kipred një kohë gjatë. Edhe falet në Luzin Pecin, në ka qenë trajnimet mira. Edhe vetëm bënë një press clip information, në mëngjes. Edhe veç lexoj krititit. Edhe sheh cila frymë të cilit ndikim, që është thonë përpara popullor që e sheh po fryn jugu e veriu. Është shumë e thjeshtë kjo punë. Tani Albini e ka një diskurs ekstravagant kuptimin. Po e din fare mirë çka bën. E din thu. Po, me vedije bën. E bën me vedije. Me vedije. Po thua dhe bën bllokim. Po me vedije bën. Mos formimit kuvendit, sepse po thot, unë po punoj, unë po punoj si qeveri. Ai që nuk po punon po thotë kuvendi. Okej. Po ta bëni një pyetje si politolog. Shumë e thjeshtë është. Po. Për gjithë edhe për ata që na dëgjojnë. Cili njeri do të marrë lider? Më thjesht një popull. Sa po dalën nga lufta, nga robëria shekullore. Ende vare të hapura, ende vare të pahapura, për shkak se kemi të gjeturit gjithë, të pagjeturit. Cili vjen me konceptin që në Kosovë duhet me vepru politikisht për 40% me analfabet dhe funksional. Cili lider vjen në një sistem demokratik, i zgjedhur, me premisën e formulës që na kemi analfabet funksional, duhet flasim për ta, që i bie këtë 60% që duhet si duket sipas tij të jetë funksional. Me votën e 40% të analfabetëve funksional, ai duhet me imponu mandej vullnetin të këta 60% tjetër që janë funksional. Qasja është shumë makiaveliste. Ultimative, thonë. Ultimative edhe dashakeqe. Sepse unë për veti, nëse du me qeveris një bashkësi qytetarë, s'është më rëndësi ku. Nuk nisem, kanë mundën me mashtru. Dhe kush është jo funksional, se nuk më duhet. Pse me gjithë ato është betejë politike është. Mu më duhet njerëz që kanë vizion, që e plotësojnë gjysmë vizionin tim, edhe ecin përpara. Apo pret PDK gabimet e kurtit që të fitojnë kurriz të këtyre gabimeve? A shihni se PDK duhet veproj me ndonjë mekanizëm kryesziu? Mos shkojnë aty deputetët vetëm sa për t'i parë që të konstatojnë prezencën në kuvend, por që të marrë dhe fjalin janë deputet aty. Pse të mos bëjnë në gjanë debat, për shembull mekanizma tjerë, pse mos të ndërmarrin veprime tjera që kanë të bëjnë me rolin e tyre? Shiko, unë nuk njihem PDK që ju bëjë lëzhe kryetarëve. Nuk njihem PDK. Duke pa rrethonat edhe konstruksionin e brendshëm të PDK-s dhe mungesën e tash do të kemi ministeritin, e kemi konventin, mungesën e
operimit normal të PDK-s, mungesë të ish kryetarit Veseli, presidentit, tha që dhe njerëzve që me gjitha ato janë ikonat e PDK-s. Me gjitha ato, edhe ngjarjet që kanë ndodhur, ishte pandemia, ishin gjonat që nuk kanë qenë në kontrollin e PDK-s. Me gjitha ato mendoj që dy fusha PDK-ja, të shohën kryetari PDK-s, do t'i godisja. E para, duhet pashmangshëm për ditë me godit skenarin e mrapsht antikombëtar dhe antishtrimtar të qeverisë Kurti në raport me gjithë ata që akuzohen NAK. Madje futet edhe Recep Selimin, shtyllën e lëvizjes vetëvendosje. Duhet pa kompromis, sepse një Albolena Haxhiu, e cila edhe mostrat e Astrid Dearit s'ka mujt me i rujt, madje ndoshta edhe vetë ka shkatruar. Ndoshta, nuk kam me pas fakte i tham, po logjika që në ndi. E qohet merët, jo, këta bënë më avokatat, ose bënë më avokatat. Madje ju e keni Po ja numrojnë centët. Po, ju e keni dëgju. Që po i bëjnë me ligje që vetë i ka miratuar lizatura. Ju e keni dëgju sjelljen meskinet Albinit. Unë ju dini që në jetasonin e kam mik, kam shok. Edhe kam pas idol, si fëmijë, në gjimnas kur kam qenë në Prizren. Edhe është për neve njëri për liderëve të regionit tonë. Merret vesh me Najit Hasanin, po më këtë që duhet me citur Najit Hasanin, po e ka thënë publikisht. Po i thotë si mbushet aplikacioni se do të shkoj. Albini, kryeministri. Thotë është shumë ti je kryeministri i Kosovës. Nuk duhet më marrë veç me gjona që ti ke qef. Ki obligime. Nuk mund të përfaqësosh veç ngjarjet dhe njerëz që ti i don në Kosovë. Braktisi me qëllim shumë thosh shteti. Po, braktisi është, mandje është luftim. Braktisi dhe luftim. Ka thashë theme që mund ndoshta kur nuk dalin publik konfirmohen. Po si duket ata kanë qenë përgatitur në para se marrë dhe kanë ofruar garancione në agendën ndërkombëtare që do të bëjnë gjithçka që ata thonë vetëm këta le të shkojnë në burg. Kurti. Po. Do të ka dhe sinjale të tilla me diplomat njëri kur takohet edhe. Është. Ideja është mbajnë larg, mbajnë në burg. Jo, po shkojnë hashin thashë që këta në burg. Unë e nali korrupsionin, unë e bëj shkatën jo. Ka edhe disa kanë hongër karemin, disa sidomos në Bashkimin Evropian. Ka edhe kështu. Ajo çështë tash për reflekton sepse shiko, dhëmat e specializuara. Kur ishin votu? Pa vullnetin e shëmtaqet të Kadri Veselit edhe shumë bashkëfetarëve. Edhe njerëzve figura publike në PDK. Kur ishin po? Ka mujt me i bot një organ tjetër, për në Kosovë ishin po. Dhe ai meskinizmi i vetëvendosjes atëherë që dhe me kun jam kundër më dit t'i ki rastin përmenin disa shpesher, disa tjerë. Edhe tentimet që kanë qenë tjera, mos kanë qenë kur për atë punë. Kanë pas veç deklarativisht. Veç me thonë në televizion. Për një mend se kanë pasur kur që të ndrojnë. Shikon, ndoshta ndonjëherë është mirë të gjona dhe mos mi thonë. Jo pse unë frigohem mi thonë. Sinqerisht po të them, frigohem mi thonë. Po realisht o pikëlluese si shteti i praktikisht. Shiko, nuk flasim vetë për individ. Edhe po shkemi hipotetikisht. Për një periudhë të rëndësishme historike të asaj lufte të lavdishme të Turqisë që bëhet për një kohë të shkurtër partneri NATO si strukturë politike. Edhe po flasim këtë hipotetikisht. Kosova është shtet multietnik. Në njërin për mandateve, është një mandat dy. Mund të jetë dikush nga komunitetet në Kosovë kryeministër. Formula qeverisë, ty nuk e dim çysh ka marrë. Dhe ajo është i obligum mu interesu për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, që kanë shtësitë Kosovës, për akuzat që mund t'i kenë për luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Çka ka të keq? Edi Rama shkon edhe e viziton. Ish president, iniciativën e ish presidentit Pacolli, kanë shku gjithë. Kur e keni dëgju Vjosa Osmanin, sepse tash njerëz po dojnë me do Vjosa Osmanin. Kuptimin që kur e keni dëgju? Që një herë një deklaratë. Asnjëherë. Shiko, është interesante kjo punë. Është interesante dhe alo e pa kuptueshme dhe pa lexueshme deri kur vetë devalvohet dhe njerëzit mendej kuptojnë. Sepse këta kanë bërë propagandë. Këtë propagandën vetëvendosja e ka deri në shkatrim shkojnë. E keni po tash përdorin emra pa figura, pa emra në për Facebook-un apo sa edhe veç çaj.
Për shembull, unë nuk e njeh vetën mirë, kur Kalibrin e zotit Ramush Haradinaj ofendojnë. Për çështjet luftës po flas. Gjithë ditën vllazët e Haradina për qeveri që le t'i marrin gojë, s'është problemet. Dhe shumë komandantë që kanë qenë PDK ose kudo që janë. Në LDK, kudo që janë. Këta s'kanë kur far barriere morale. Nuk ishte kursyer as LDK ta zëmë në Po jo, Anton Çuni. Po thash po. Kishte Edhe detyrat në LDK janë. Deklaratë publike kishte thënë se unë do të largohem nga politika ose do të mballoj mision kur ju vë të shohni burg. Ty Hashim dhe Kadri. Po. Kanë qenë ato diskurset, unë po them, kanë qenë ato, po unë mendoj që në ato akuzat që kanë ardhur nga LDK-ja kanë pas burim tjetër brumosje edhe mendim politik. Ma shumë kanë pas kërkim votës. Sepse kanë ditë që vota ekziston në LDK, po kujt më avon. Sepse Pa kanë votë ishte. gëlltiti me gjas zoti Kurti në zgjedhjet e 14. Me ato premisa ndërtoj edhe konceptin politik. Unë mendoj që që është rrezik më mendoj përgjigja. Ku për herë parë në mandatin e dytë Trumpit, ku është i zontë, jo, globalisht, është intensiteti i luftërave ndoshta më i paparashikueshëm deri në tani. Për shkak të në lindje të mesme atje. Dhe s'ja kthej përgjigjen. Kushte. Kujt po i qet kushte? Si është një diskutim së fundi shumë të komentuar të zotit Limajt me zotin Kurti. Unë mendoj që Brimir Limaj, krajti nëse më datë midjaft Zafer Berisha, vendosi të shkputet, të ndahet nga ai, të merret veç me ajo është ditë, kush e njeh, do të thotë, kush e njeh dy figura në fjalë. Shiko, kam mendim interesant për zotin Limaj. Nuk është as naiv sa mendojnë. Unë e kam një bindje dhe kam pas një bindje. Se ai kur nuk do të futet në qeverin Kurti. Dhe vazhdoj ta kem. Zoti Lima, por mua, sipas mie, ka paguar tagrën e qenurit zëvendës kryeministër në kohën e Vlanit. Dhe ai nuk është hapësirë për të ku ai mund të operoj. Mendim jam i personal. Vjen keq që po duhet me përmend si jam. Jo, po na pyetën Alternativisht, zoti Lima është i lindur në hapësirën parlamentare me vepru. Dhe i shkon. Dhe i ka mungu si zonë ndryshe Kuvendit Republikës Kosovës. Madje më duket disa herë ka thënë edhe vetë që nuk ka, madje kur e dëgjova intervistën e fundit ishte interesante marrëveshja gentlemanëve që është bën mes aty dyre. Kurtit e tij. Po ai ka thonë nëse na ecë po lëvizim, çe votat ku i ke urna, po jo për qeveri. Po, kështu tha. Edhe tash shiko çka është i Është lojtar politik Limaj? Po. Është shumë i përgatitur dhe nuk mendon kur për sot. Të paktën atë sa njoh. Është i përgatitur. Edhe shiko, debatet mandej që po do të vendosja, jo akaja, jo nisma, shiko, është çështje kjo tjetër, po Albin Kurti është nisë me 15 maj. Dita e parë e konstituimit ka qenë. 15 maj ka qenë. Është nisë me emrin në gjep që Fatmir Limën me propozu për kryetar të Kuvendit. Të paktën ashtu deklaroi Lima dhe ai nuk e demantoi. Se paktën ato dinë me demantoj. Kështu ishte marrëvesh ata. Edhe sa unë sa kam bërë djemë duke 30 kam bërë. Po. E tepër 33-4. Shiko, është peng Parlamenti i Kosovës. Mëdhimet familja Dehari, sidomos Avnio, është një adetar. Pse mëdhimet? Mëdhimet. Në vullnetshëm politik. Jo, mëdhimet. Askush me zërdë tjera gjana merret me politikë. Jo, Tjera gjana, se cila familje mund Mirë, të pasur. Mirë, po ai mund të ketë edhe, ai që duket është pengesa kryesore për shkak të mosnjohjes, të ligjit edhe të normave juridike që janë. Po të kishte qenë në kuvend, çdo të bëjë kryezio. Si mund të shkon njëri në kuvend 3 minuta të reja aty si figurë statike? Ama kryesuesi nuk ka mundësi Jo, me diktu. po flas për Unë kam deputet qenë- e forcave tjera. Unë kam qenë 2 Politike. mandate kryesuesi i kuvendit, një rregullore. Është zëvendës kryetarit, kërkojnë debat, mbas debati nuk sjell vendimare, po debat, diskutim. Është problem sepse gjatë konstituimit nuk lejohet debat, edhe shiko. Në kaluara nuk janë lejuar shumë gjëra, po kuvendi është gati u dëgj. Unë e kam thënë në vitin 2000, Kuvendi është gjuajtur me zoll.
Ku vendi çdo gjë ka ndodhur. Edhe është heshtur. Kam qenë pjesë e kabinetit, kabinetit kërkëzim. Shiko, kur ka dalë akt gjykimi i gjykatës kushtetuese për Vlanin atë këtu në Kosovë. Edhe di që unë kam marrë, ndoshta për njerëzve të parë që kam pas mundësi me lexuar, kam lexuar. Dhe e kam pa që e ka bën njëri të lëvitje gjykata kushtetuese. Pse? Shiko, kur të hish në detaje me shpjegu procedurën parlamentare. Është një hapësirë mes neneve dhe rrjedhës në para të janë sikur shkallë. E qartë. E ka rrit të lëvit, sepse shiko, aty çka Mungon mungon, të lëvit ka mund të rritë mendësia jon. po, çka i mungon aty? Aty i mungon asoj gjykatës kushtetuese. I mungon edhe kur duhet bëhet pauza për me shkon në tualet. Si mund Po shumë banale këto që, po them po çështu është. Edhe tash. Shikoni për shembull Vjosa Osmani nuk e luan rolin e vet kushtetues. Kjo është këto që janë çun nga AK-ja që është çun në gjykatë kushtetuese. Edhe unë mendoj që do të jetë veç referim, mendim, jo akt vendim. Edhe unë mendoj. Opinion, po. Është interesante sepse ignoranca e zotit Kurti. Votojnë janë Bulenin sepse unë i kam votat. Dë bën me mendu çfarë skenarit thellë dhe të keq edhe të mbrapsht ka për Kosovë. Shiko, unë e di që ata që më dëgjojnë të 10 mijë të murrejnë, po sa është problema e po. Në vitin 96, 97 më kujtohet kur kam filluar në fillet e para si aktivist. Kur fort simpatie kemi pas si Unioni Studentëve. Kur fort simpatie. Të fillu prej familjeve tona. Mu më ka thonë në me pse be birë ti. Për dalin tjertë. Kuptimin disa perfika si kanë pas. Më ndë është të shullë dëkaja. Të merë. Votë, me bon mars, natë e tjetës, e boni edhe gjedet i boni. është të shullë dëkaja. Argatë Serbi që dhe edhe një vërë nga thonë të Argatë Serbi. Mirë po, ideja është që ti kur nisesh me bëllë diska. Dhe në veç me qenë atë shakiti mundësi dhe intelekt tonin edhe përgatitje shpirtërore, mendore, intelektuale, mos për bo kesh për rubrikën e Kosovës. Për Kosovën. Bënin një hapë. Në asë njoni nuk kemi mund me pas si në legjendat e mujës e talilit hapa vegan. Gjigantësh. Po bën një hapë. Ridvani e bën 5 cm, njës ju vjen 1 cm e gjysë një hapë për Kosovën edhe ecim për para. Këtu nuk është tash të ndodhë që ajo. Nga 2015 Kosova ka stagnuar në marrëdhëniet. Po, unë mendoj që ka gjetur një bujari edhe dashurit pa kushtzume të ish liderët para se marrë Albin Kurti në pushtet dhe prandaj është formatu i tillë. Është formatu i tillë. Sepse asnjë lëvizje që ka bërë deri sot politikisht nuk e ka bërë lëvizje që është me cak, me synim të caktuar. Po veri i Kosovës që thotë, e dini zhvona në veri për 4 vite. Ka ndryshuar si nata me ditë situata. Çfarë ditë keni për ta? Shiko, e para nuk është ashtu siç po thotë. Në veri ke mujt me shku. Tani janë zgjedhjet me 12 të orë. Pikat 1 dhe 3 një din kret bota kur janë marrë në kontroll. E dyta, për mu, personalisht, s'po flasë as si PDG, po flasë një zikryeni. Paraqitja. Ta që ke pasë edhe paradyktitit edhe ambasadën Gjermane edhe ambasadët e uja. Paraqitja e Sveqës, si paramilitar, për njëri që është ministër, emër unë politikisht, është edhe si imazh është dëmshme. Shiko, këto që i bën janë makjazh politik. Për nevoja të objektive të sovranitetit. Sa herë që ka problem me një koncept natyral, kombëtar dhe shtetëformues në Kosovë, dhe sfidues në rrugtimin e Kosovës në rrugën euroatlantike të integrimeve, ai godet atje. I ka makjazh i ka këto punë. Unë e di që ka shumë thënë që Mitrovica, cila Mitrovica është shiruar në 2025 në 2024. Në fund të fundit, që e kim dushin këse puna, shumic etnike në atë pjesë janë sërbë të veriut. Sërbë të veriut janë.
Kjo loja me këta kryetarët me është, e din kretë botë atin, për ato je izolum, për ato je seksionim. Për ato Kosova, për herë parë, për afërsisht më tepër se nëse e merr natën, po 2 dekada e më tepër. A rrezikon Kosova ati sarit politikisht është ndërtuar me pas të këtij inxhinieringu. Themeli kushtetues të marrë formë tjetër me një Është me problem. tavolinë ndërkombëtare ta zëm me Trump, me duket gjërat nuk po ecin rrezion. Jemi dot në pozicione gjeopolitike. Dhe si të justifikohet tani, bëm gjitha të veprime, se sovranitet klasik ka superfuqitë e mëdha shqipërat. Atje objektivisht të fori, me mandat të rezolutas 1244 që i runë Kuvit. Këtë që bëhet për çështjet e debatit për kënaqur atë kontingjent ose këtë është tjetër gjë, po që Serbia e synon atë pjesë, kjo nuk ka dilemë. Shiko, është se jemi në vitin 2025. Shqipëria është që më afër rrugtimin e saj të Bashkimit Evropian, ashtu edhe Kosova dhe Maqedonia dhe Malizi mund të jenë afër nëse nuk bëjnë politika vlençe dhe vetëvendosje. Ideja është nuk ekziston shtet tipik, po flas ku jemi në kontinent, në Evropë, i cili e ka full sovranitetin e fortë edhe nën kontrollin e vet, si në shekullin e 15, 16, 17, 18. Supremacia evropiane, të senin e parë që e kërkon prej anëtarëve vetë, që janë qoftë anëtarë në pritje në Bashkimin Evropian, qoftë anëtarë me drejta plota, është delegimi i disa elementeve të shtetit sovran në organet vendimarrëse të Bashkimit Evropian. Dhe ti të qohësh, popullor që thënë, nuk e di si thënë Kaziloni negativ, qohësh pesh. Qohësh pesh, edhe të shesësh sovranitet tipologjisë. Unë kam një kobure, ose kam një armë, edhe mbroj. Është tipologji e harrume, e deshtume, madje është ignorante, dhe merr kaje krejt tjetër. Në vitin 2020... Kosova po çrtohet nga me që nuk ka ndodhur asnjëherë në historinë. Dhe shiko sa të kujdesshëm janë miqtë tradicional të Kosovës, mërësia ndërkombëtare. Edhe unë vetëm një frikë kam në Republikën e Kosovës momentalisht. Cila është? Veç të lexohen sinjalet e qarta bashkisë ndërkombëtare për popullin e Kosovës. Dhe të lexohen qartë. Po, veç të lexohen qartë. Jo për neve politikanëve që dojmë me pas një vend parlamenta, nuk e di ku dikon. Jo. Sepse ata shumë qartë po të tregojnë ty me orientimin dhe veprat e veta. Machiavelliste. Kjo nuk është rruga dur që po bëni. Kjo nuk është rruga që duhet të lëvizim ne bashkërisht. Ky Albin Kurti zakonisht busulla drejtohet Kaveriu. Kosova ka qenë drejtuar politikisht nga perëndim. Albin Kurti është këtë anën e kundërt me veprimet që i bën. Dhe që është më e keqja, edhe disa figura publike në Kosovë, që nuk janë ndoshta pjesë politike, e akumulojnë këta dhe e formatojnë si patriotizëm të vetin, kur thotë, po që kjo është mirë. Shika, mos e këshër një puzzle në krejt Rubikonin e Kosovës. Absolutisht. S'mon është... A ka shtatë mendësisë jugoslave në Kosovë? Po. Edhe përsa kohë që shohim këtë betejën politike që miklohet, justifikohet, e tjera me lëdëgjona, me prezenca me korrupsion, e tjera, po nëse në sfond kësaj apshihet një mendësi jugoslave, sidomos edhe kur bëhet fjalë për përballjen e këtyre luftës UÇK-s në Hag. Shiko, neo-jugoslavizmi, unë që ashtu e quj, mas të 99-ës, duke bo analiza krahasuese të vendeve në tranzicion përpara njëve, që kanë qenë edhe atyre që kanë qenë Republika Jugoslave, po edhe Hungarisë, Romanisë, vendeve tjera, Bullgarisë, aq mirë, edhe aq në mënyrë sofistikume kanë krijuar rrjete. Më kujtohet mas luftës, unë në 2001-ën, kur jam liru prej Burgut, më kujtohet krejt bitë dhe bijat e ishut bashave
kish Jugosllavisë, është të thonëvisht Kosovës, me djeki edhe të Macedonisë edhe të Preshevës, të Malit Zije. Jënë shumë në për trajnime, në për gjona të shkuatën, në vike shumë që dhja e punove, në shkëshin për letore. Shokëve, të familjarëve të vramë, edhe është kopju skenari kratë. Këto e ka me cakta, me dona. Dhe jënë ringrit, jënë rigrupu. Shikoja kabinetin, edhe gjithë njështë për rrëth që i ka Albin Kurti. Veç shikoja, nuk e di, po para se me arë kë në qeveri, edhe para se me publiku kë establishmenti tina, dhe disa jo që i ka, do media dhe gjona. Këta goditën gjithë shka, edhe erdë periuda kur goditësh u që kën ishe patriot. Goditë që ishë burgosin politik ishe patriot. Dhe etabloj në formën që tash, qka do që thejke Albin Kurti, që ashtu është. S'kishte histori para proke. Kishte një vdekje të kujtesës historike. Kishte lejuar dhe vetë ju? Në heshtëm. Shiko, njëna prej frikave që më përcjell mund konceptin politik është në qoftë se PDK-ja del nga shtrati i vetë. Një lumë që del nga shtrati mund dëgzohet. Mund dëgzohet dhe të fiton emna mbas luginës nga rjedhë ose të kushteve natyrore. Që do të thotë? Ideja është, shiko, e patëm vetëm një marsh për u që kënë, që ishte Liria Koamen. Pak, vesh një. Dhe tregum. Jo, unë mendoj, shiko, ta qesim... Mobilizim shtetëror si jo, por... Dhomat speciale të Kosovës. Nëse e shikojmë veç në dimenzionin... Ishe tu e vazhdu se të nërpreve aty për të mensia, si kanë kryuar, strukturat... Që të përdimën arë, po. Dhomat speciale të Kosovës janë një produkti që ti opinioni. Produkti që ti opinioni. Vendimin nuk e kanë marrë këta, po është një produkt sepse të jetin që bashkia ndërkombëtare dhe institucionet ndërkombëtare këshyrin edhe opinionin ka shku. Pse ato bëhet madje opinionit rregullisht. Sikur që shmatet me barometër densija e ajrit. Është në politika ajo është. Edhe në vendimarrjen publike. Ja funksionon ndryshe. Duhet se po të funksionon ndryshe. Jo me thashë theme. Jo, PDK-ja mendoj që e kemi një peng në vetvete e kemi. Mendojmë që... Ti është ajo hipotekë në vetvete? Që unë për të regoj, unë personalisht shesha. Ndonjëherë dhe mu më roka. Në qofë se ngajmë shumë për liri dhe drejtësi, i bjen dëqysh për ngajmë për dy shkretarët e tonë. Që të me da këtë punë. Absolutisht, ata nuk janë atje si kryetarë. Se ishë themelus të ushtërisë lindore të Kosovës dhe themelus të shtetit, arkitekt qërimit të shtetit Kosovës. Dhe shiko, tash ke gjenerata të reja, unë kam fëmijët e mi, 21 vjeçar dhe 16 vjeçar. Ke gjenerata të reja. Veç për du me thonë, që kam ka thonë një ditë një iri që ka shumë interesant. Duke lexu komentet, nuk po du me përmen me emën, sepse e kam mik, po për njërin për komandantëve më të mirë, më të zotë që e ka pas ushtria shqiptare e Kosovës dhe ka qenë shumë i ri. Edhe më pyet me djalosh 21 vjeçar thot, kur po i lexoj komentet, a është që ky komandanti, që për cilën tim ke fol 20 vjet. Unë mbeta o stepa. Shë dhja që i ka një ndërtim të mirë, se i përket historisë, sidomos të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Thash pse? Jo, tha, unë e di që është qështë, po mu po më vjen marë, tha, nuk po më zënë gjumi, kur për shkryjnë që ti komandanti, që të shtu këta të vendosë. Shiko ku ka ardhë. Mu nalë njeri 21 vjeçari që li ka lindë mas luftës. Është lindë mas luftës. Dhe me mendu, për të martyna përgoj, a është i të vani gazetarës është. Tani atën, që punë i ki bolë me sa djone. Para më dajtash. Edhe klikon në Google edhe e shë Ridvan Berisha, a është gazetar ka qka është. Sepse edhe ty provun me të zhvesh prej këtë gazetarët. Po s'po du me dalë në personale. Jo, të kam qartë që për merë me figurë kështu. Po, çështja është, do më thonë, si është leju të ndërtohet që këtë narrativ
Duke në të heshtje PDK. Nga një Kosovë e okupuar, nga një popull i okupuar, ndërtohet rrethimi se si mbase bëri mirë komunitetin ndërkombëtar që na i hoqi këta dhe i bë mirë që i hoqim këta nga Kosova, çka do të qoftë nga këto. Si u lejua kjo punë? Shiko, PDK... Flasim për një periudhë të rëndësishme të historisë. Historitë nuk ndërtohen me telekomandë. PDK-ja edhe kraj luftës, sepse është edhe AK-ja, është edhe nisma. Ka edhe parti tjera që kanë ushtar. Në mungesë të përgatitjes shpirtërore, politike dhe ideologjike, po edhe ato me thonë, dhe të krijimit mekanizmave brenda partive që të mbrohet ajo që është e panjollast lufta shërimtare, që nuk është veç lufta OÇK-s, periudhë. Kriju mekanizma jo adaptiv për situatën. Për shembull, po të bëj një pyetje atë. Sa kryetar të komunash nga PDK e ki ish ushtar të OÇK-s? Shumë e thjeshtë. Sa kryetar të komunash, sa kryesues komunash të komandave komunale dhe drejtorës e figura publike në përdek të PDK-s i ki të OÇK-s? Që ka nështru dhe më thonë një farë lloj mënyre kërkesës. Filtrim ka qenë, po. Unë e thëmë, tjerë zgudzojnë me thonë, unë e thëmë. Ki djemë dhe vajza strukturat e Partisë Demokratike. Aq me influencë në teren. Ndershëm, abdetar. Ata ja bin votat PDK-s. Nëse të dikush i PDK-s, po plas për PDK-n, që votat ja bin degë që i kanë tash, dhe kanë datë për kryetar komunash, ose kush do qofshin. Trajnë. Sepse jashtë skemës publike, në çdo degë të Kosovës, në PDK-s, jemi 200-300 tjerë që kemi influencë dhe nuk na lën 24 orë këtu na thim. Apo kupton do të thotë, kur i duhemi që shportat mbushet me drejtë, na do të më çon kom. Struktura operative, dinamike. Edhe jemi akademi politike. Akademi politike jemi. Edhe operative. Ato po them. Për shembull tash që kemi zgjedhjet në nivel lokal. Si u bë që të shpallën zgjedhjet tu pa autosh të mban zgjedhjen e degë një herë? Jo, kemi bë realisht edhe zgjedhja mirë. Përse po mbahet kjo konvent? Është zgjedhore, ka karakter zgjedhor. Po, e qartë, po. Sepse kemi nevojë me bëni një zgjedhje brenda strukturave, edhe në degë, edhe në qendër. Apo shkilet statuti kryesi? Jo, është bile është obligim statutar, jemi të respektu statutin. Edhe me kuvend me organet të... Po, sepse është një vendim, 2 vendime realisht, Këshilli Drejtues. Po. Dhe Këshilli Drejtues është mas konventës, organi më i lartë mes 2 konventave është Këshilli Drejtues. Po. Kryetari i partisë të Këshillit Drejtues. Dhe kena marrë masa dhe ka intervenime zgjedhje të brendshme në disa degë. Të do të vazhdojnë edhe në degë tjera, plotësime, emërime, zgjedhje. Dhe me nistën e kemi tamam është tipik zgjedhor, për arsye sepse PDK-ja e respekton ligjin për parti politike në Kosovë. Dhe duhet kemi mandat, secili të fillu prej meje. Dhe vendimi është për deri në vitin e ardhshëm, në prill, mandej në prill do të bëjmë zgjedhje që kemi bërë gjithmonë. Këtë 10 vite tjetër do të bëjmë. Kjo është për të përmbushur një kusht ligjor që kërkon kështu. Jo, kemi shku pak më thellë, bile e admiroj që Memrikrasin që ka shku me strukturat, me sekretarin e partisë dhe kryesin qendrore, kanë shku pak më thellë se sa veç obligimin ligjor statutar dhe të ligjit për zgjedhje. Sepse me ato konfigurimi, për shembull tash, për prezant po flas, është tir kryesia dhe shtabi zgjedhor bashkë me pas takim. E kemi propozuar për prezidentin si është ne në trofejnë e juaj. Shiko, në qoftë se ka degë në Kosovë që është operative dhe përballohet me çdo sfidë, është dega e Prezenit. E kemi propozuar për nominim kryetarin e tanishëm të komunës Prezenit dhe kryetarin e degës, që çertohen, dhe unanimisht jemi. Nuk ka zona për... Absolutisht. Se mund të demokraci është mund të... Veçoni ka mund me qenë kundër, për shembull, në rrethana të caktuara. Po jo, ideja është kështu, nuk ndrohet kandidati në fund mandatit. Dhe, po të jap disa arsye, se e di që është temë interesante. Ne kemi degën e Zhurit, degën e Asit dhe dikun rreth mbi 70 në degë.
I ka vyt kohë shoqëritotës kur ka ardhur në vitin 2021 kryetar komune dhe kryetar dege, i ka vyt kohë pas një katrahure që i ka gjetë nga ish qeverisja e Mytare Skukës dhe koalicionit krye me vetëvendosje. Besona. Ishë mësu Prizreni, qyteti i Prizrenit, madje qysh në kohën e qërëm kryezivet, të jemi sinqert. Dhe pastaj në vitin 2007 dhe në vitin 2017 më dhe në mujës. Ishë mësu Prizreni të kishte lëvizje, të kishte projekte, zhvillim. Dhe stagnimi që u bë, madje Mytare Skuka dhe vetëvendosja, edhe ato që kanë qenë përfundime sipër si projektet Ramazan Mujës nuk i kanë përfunduar. Sot e asaj dite. Po. Ç'është iki? Ke shumë asete, po më projekte nacionale me impakt nacional, që janë të kryme. Dhe që qërtuata e roki ritmin, edhe pse kishte pak anemi politike në kuptimin me si koalicione, si sene, po e roki ritmin. Edhe më pëlqen sepse unë nuk pajtonesh në shumë zona në qasje politike, për shembull me shoqëritën. Po, kur vinte te momenti vendimarrjes, ka guxim vendimarrjes. Drejtim duhet të shkoj, po. Po, shiko. Edhe ne nuk kemi asnjë perfekt, secili për ne kemi natyrisht. Mirë po, e kam pa që sensi i tij politik dhe i ekipës që e ka, e kam pa që din me vendos për interesin publik. Ajo i duhet. Peshon vendimarrja. Ajo i duhet një kryetarit komunës. Kryetari i komunës nuk është kryetari i shtetit. Ka elemente monarkiste në ligjin për qeverisë lokale sepse vendos vetë. Gjithë tjerë i ka këshilltar. Unë mendoj që fuqishëm kemi me fitu. Ju besoni Po, se kemi me fitu. Jo besoj, po jam shumë i bindur që kemi me fitu. Sepse alternativë tjetër nuk ka, ndoshta do të jetë ngarë me neve ma fuqishëm vetëvendosja. Emër një emër është përmen, po cilin do që e qesin. Më dëgjova që Harula Qeku në kanë qitë për Prishtinë. Edhe mendoj që edhe s'është vendosur po flitet po. Po ashtu edhe Po. me s'ka zgaboj. Edhe nuk është ku auditora klon. Po. Ç'është më rëndësi? Po, duket se do të jetë Harula Qeku. Ideja është që dega për dëkës në prezent, dega për dëkës në zhur, dega për dëkës në has, demokrat dhe demokratët në komunën e prezentit dhe në rrethin kanë vendosur dhe janë bindur gjithë e din që shoqëtota do të jetë kryetari i komunës. Nuk kanë dilema thu. Ja, absolutisht. Absolutisht. Ato çka u ta tham, Jo di që ti ti e mban për fjalë, shiko. Sepse të vjen realisht di për të thënë gjëna troç kështu. unë thash, pra po tham, ka tema me të cilat nuk pajtohem me shoqëtotën. Po. Janë të brendshme në PDK, në momentin që merret vendimi. Ushtarin e parë më ka shoqëtotë. Kjera ki javden. Absolutisht. Po. Bile a ditë edhe kur e propozum, më duk që e lanë mangit. Po ato po tham që është Me arsyen pse vendos. Dhe unë propozova diçka tjetër që do të bëhet në momentin kur nominohet qendër. Sepse është emblema përpjekjeve tona politike, institucionale në Prizren. Unë jam rebel, shumë jam rebel, pa decit nuk i du. Po në aureolën institucionale e respektoj procesin e vendimarrjes. Po pat vendimarrje, kundet ides time, ideja jote, një vot më tepër, ushtarë më ki për realizimin. Gjithmonë ka me thonë që se ke pas mirë. Se jam i mërzitshëm në punë. Po. Po nuk tradhtoj. Unë jam njëni pi ndërtuesve dhe modernizuesve të PDK-s në përkrejt Kosovën. Nuk kom punu vish në degën e Prizrenit në Kosovë. Unë mu më dhem shpirtin për demokratët dhe demokratët e PDK-s. E në mandatin e dytë tash, që do t'jetë prapë shoqëritota, që më bëm prapë për fjallë, mandatin e dytë, nuk do shkoj si mandati parë. Jo, nuk do shkoj. Në kuptimin, brenda PDK-s. Brenda PDK-s? Brenda PDK-s, po. Në që aspekt? Jo, do të kemi debat. Nëse vjen për një partije politike, kryetar komune, hinka parë ku ti të regon që din me respektu mendimet e tjerve dhe mendimin e shumicës është partia. Nuk ka funksionu dega aq mirë në Prizren për mandatën e parë që qytetës.
Unë po them publikisht, tërës të thojnë, flasin në përqetore, po unë e them publikisht se mu më dhem për PDK, më dhem shpirti për PDK. Familjarisht jemi të orientuar në PDK. Bashkëshortja ime është njëra ndër themeluesit e PDK-s. Unë kom qenë burg. Sot jemi familjarisht, jemi familje demokrate, di në krejt. E di. Madje po e them edhe diçka se kanë thonë shumë njerëz, po ishte një bashkëqytetar i babit për një ditë me na vizitu. Është shumë interesante. Cili ka qenë poshtë veteran pjesëmarrës në luftë. Po, edhe prori lartë që ka. Prori lartë. Dhe mërzit shumë për shkak se kishte me vizitu një smut. Dhe tha diçka që unë e kom ditë po më mirë që e thaj. Shtatëshja e parë e Këshillit Nismetar të themelimit të PDK-s. Shtatëshja e parë. Nuk më të thonë edhe me emra, po s'është tema e tash. Edhe vendimi për kush me shku mu ofru nominimi ose emrimi për kryetar deri në zgjedhje, është bën shpinë time. Dhe unë me një farë mënyre, plus në burg me shokë që kom qenë shumica, kemi qenë pjesë luftës e pro Hashimit edhe pro... Unë e kom pas të gatume, në kuptimin po edhe vendimemi. Për shembull, unë kom qenë shumë i ofenduar atëherë me ish kryetarin e Lidhjes Demokratike. Jemi liru 9 student të Përzenit, ish ushtar të shtimtar të Kosovës. Askar me na pa. Me rreth që nuk kryezi në këtë Po, edhe pse kom pas, është i fshatit tim, kom pas edhe profesor, na ka njoft gjithve. Ka marrë pjesë në protesta, se s'kam qef me u. S'ka kur me na pa. Më gjitha kur kemi shku, sepse kur dilse tipi burkit atëherë, sigurisht dikush e ka bollën pa varën ta. Ja, është kishim regjistru. A kanë qenë zyrat ose bezë në zyre. Të po, këtë në atë. Komuna tjera në thërmim. Ishim Unioni Prizrenit, tjem vajza të qekës, adetar, 22-3 vjeçar se cili prej nesh. Komuna tjera në thërmim. Po. Nuk është sot me e bo shaqirtota që është kryetari i komunës, ato? Dhe tjere po. Absolutisht. Shiko. PDK do duhet të funksionojë ndryshe në mandatin e tij, në raport me dega PDK-s në Prizren, po. Aspektin e dega zhurit, vendimarrjes, koordinimit. Po. Sepse nuk edhe ne kemi qenë me një farë anemie, pa gjaksie në kuptimin. Shiko, gabimi më i madh, ndoshta që është bën në PDK ka qenë kur literalisht njerëz presnin çdo 2 javë, 3 javë Muniru Hashimi dhe Kadria. A nuk ka qenë porosi aty vajo, nuk është. Aty në hak qenë. Dhe apo bën 5 vjet. 5 vjet. Është dashur na me gjetë veten brenda hapësirës 5 vjeçare. Një koncept full me pas. Sepse unë e ditë se dhe është porosia e Shëmtaqit, e Kadri Veselit, e Jakub Krasniqit, e Recep Selimit dhe gjithëve atyre që për Kosovën. Dinamizmi duhet me vazhdu, Kosova duhet me përpara. Ata janë të vetëdijshëm që janë të e kryer dhe kanë mbledhur fitimtar në betejën e fundit. Inshallah qoftë tyre jetën e betejës e fundit një jetë për Kosovën që bëjnë. Mirë po ne metëm po shkem kështu, jo shiko. Kur ndalet PDK-ja, ndalet Kosova, po ndalet edhe rajoni. Sepse PDK-ja ka pas gjithmonë politika nacionale, moderne, integruese, me impakt për te kufive të Kosovës. Jo për të keq si Albin Kurti. Shkon në Malzi, shkon në Shqipëri, provon me një zgjedhje, këtu i qetë do të vetë, që i ka pasi të ishë të basha në kabinet në Macedoni, që ashtu edhe në Kosovë, të merë. Hiqe maskën Albin Kurti. Hiqe maskën. Tregone. Qa po me bo? Po mbajtën zgjedhjet prapë të parakoshme për parlamentin e Kosovës, gjë që mund të ndodhë, kryeziu, edhe ky opcion, në bazë mund ndodhë si vjetë, ose vitin tjetër, kur është afati i kalendarit, kush të pusë për zgjedhjen e presidentit përkatësisht. Shihni se zoti kur do të ketë të rënje dhe duke parë edhe partitë deri djeshme në opozitë, Partitë Demokratike, DDK-n, HAK-n, duke pritur mbase në një trofej politik nga gabimet që po i bën Kurti duke mos u nxituar që ta bëjë qeverinë. Në dukje, në opinion publik, friksohem që Albin Kurti është të shku skenarit vetë, nuk është të bëgë gabim me ka program. Skenare ka. Unë friksohem. E para, e dyta,
Skenar që mund të ketë të rënën, thu. Po, është, po do më thonë, ka skenar vetën e ato. Ai ka me shku me të vetën, nuk na pyet neve. Problemi është që nëse shkojmë në zgjedhje, po të kjo nuk i frikohet zgjedhjeve. Po më ne që të mëndru strategjinë. Po të kjo nuk ish... Unë për vete, tisha vendimars në PDK. Nuk kësha shku në seancën e thirrjes çdo kandidatur. As ako ja do të më shku. As nisma. As kushdo që shem me to. Për mu, ma i pashpjegueshëm për momentin në këtë farë skenën parlamentare. Po, parlamentare, mos me zgjeru se sa segmente me. Është roli i Lumir Abdigjikut. Nuk e di që shë interpretojnë tjertë, por mu... Si është në rolin e tij? Unë mendoj që edhe qeveria unitetit projekti që e ka dorëzu. Në pika të lartë është bashkëpunim ka gjatë pranues, me thonë koordinues me Albin Kurti. Po ishte ministri i tij, nuk është që dallonin shumë në kohërat ndryshme politike. Dhe shumë rrezikshme me zotin Thaçi dhe zotin Veseli ishte gjuarën dhe zotit Abdigjikut. A di çka mungon tash LDK-s? Mendim jam personal. Ti thuj, po kryetari i Lidhjes Demokratike, nuk e kam votat. Let vendosin diçka Partia Demokratike. Jashtë asaj që e thot Memri Krasniqi kryetari për ditë Vlora sekretari ose kush do të qoftë, s'është më rëndësi kush. Unë të garantoj që në studion tonë. Jo veç ata me origjinë edhe me themele të ndërtimit të ÇK-s dhe ish kryetar të ÇK-s. Po dhe disa deputet tjerë thënë jo, nuk e bëjnë. Nuk e bëjnë. Si bëjnë të më Kosovës. Ai duhet me thonë, unë nuk kam kontrolin e DK. Nuk kam kontrolin e DK. Kush du ta thot Lumiri? Lumiri, po. Memri Krasniqi, kryetari i partisë, i tha. Ma siguro vetëm një vot, 90. Po. Edhe tjerët me ramon. Ishte edhe kjo lloj blofi politik? Jo, mendoj që ka qenë i sinqert, sepse ka qenë i sinqert. Jo, ka qenë i sinqert. Te kryetari Krasniqi ashtu qysh. Edhe unë kam ikë edhe realisht kur ka ardhur në zyrën e Partisë Demokratike, në Union Demokratike në vitin 2004 unë e kam pritur në zyrë. Ashim pa që e ka pritur dhe ka pru, por në ata një ordosh me ja bo hapësirat se unë kam qenë sekretari i RINIS. Ushtrues detyre i kryetarit të RINIS, në Universitetin e Kosovës. Në atë kohë kam qenë. Edhe kom bisedu me Memrin dhe jemi miq e shokë, edhe kemi pas mbledhje këshillë drejtuese takime të tjera të partisë. Realisht Memri ka hapësirë me bë edhe më tepër sa që ka vota PDK-ja sot. Po ju garantoj për këto. Pse? Sepse historia e qeverisjes, e bashkëqeverisjes në mandatet e kaluara të Partisë Demokratike nuk është histori përplasse me partnerët. Të vegjël apo të mëdha. Na kemi sakrifiku. Faturën e Vlanit e ka pagu PDK-ja për kryeministër ka qenë Ramos Haradinaj. 2 herë është bërë kryeministër. Të paktën PDK-n që ka pas këndër. Ama fatura e konsumit, po ka shku të PDK. Edhe kemi bajt ndershëm ato dhimi të gatshëm me bajt, sepse nuk dim ndryshe me punu. Dhe të që kjo është ideja. Ideja është që ata që kanë bashkëqeverisë me PDK-n, gjithmonë mendojnë që nuk është kur gabim prap me shku me PDK-n. Ka raste për tyne edhe nga LDK për shkakun që thonë se kënë gabuar, na kanë prej në besë, në gjysë rrugës që këna bashkëpunu me ta. Gabim ka qenë, une kom qenë njoni ndoshta 5 orave vetëm. Kërë kemi shkërkuj sa Mustafën ka qenë gabim politik, strategjik edhe kohori për të kësë. Kam drejt me thonë sepse e din njerëz kemi qenë kabinetin e Kadri Veselit. Po kom qenë këshiltar. Qëndrimi jem ka qenë kundër. E gënjenin disa Kadri Veselin i thonin në teren është mirë puna. Unë isha koordinator nacional bashkë me disa tjera të. E dinim që është teren. Sepse Kadri Veseli kur ardhe kryetari i partisë në fillim nën kryetar më ndej. E luante rolin, e ushtronte rolin, jo e luante, se nuk është aktor. E ushtronte rolin edhe të kryetarit të partisë. Unë kam pas një afri shumë sinqert me to. Vetë kam pas propozu
një takim me kryetar të degëve. E kom pas thonë kryetar, strukturat e Partisë Demokratike dojmë me të pa, sepse kalumja ati bënte që ajt ishte jo publik, i pa imagjinueshëm. Dhe njerëz dinin që artikulon, çka din. Dhe pastaj gjithë e panë që Kadri Veseli parazitash një mik i mirë, një detar i Republikës Kosovës. Një heroj gjallë i gjitha periudhave. Edhe mbi të gjitha një dëgjues i mirë. I atij që i kishte përballë. Gjë që ju mungonte liderëve tjerë. Po. Kështu që kjo është në të përgjithshmën ajo që unë e shoh dhe mendoj që sa më herët ata që kanë me dyshje ka po shkon Albini është mirë me prej këtë punë secili. Albin Kurti. Mos të galisin të fare tu. Ja, vetëm sherin kemi apo. Hajrin jo. Tipologjia ati, nuk i di, spesoj që e kom thonë dikun, jam politolog. Tipologjia ati, modeli ti qeverisës është obortar. Kush e din? Po. Shka janë qeverisët obortare? Edhe pastrues i oborët e kanë ndikimin e vetë. Qajp që pastron se vizita, që se Ridvani sër djali mirë. Kë shiko është e rrezikshme autoritarizmi që ai ushtron në Kosovë. Pse? Çfarë debati ka në vetëvendosje gjatë procesit vendimmarrjes? Jo, nuk ka problem. Nuk ka mendim për kundër. Pse nuk e përmend kush këtë punë? Ata ka përmendur dikush këtu. Ka media përmendur, po duke që për të thënë vetëvendosjes që nuk ka debat brenda, nuk paraqet më lajm, sepse gjithë kanë një farë filozofi e mbështetës për madhështinë e Zotit Kurtit e glorifikojnë figurën e tij në përmasa të piedestalit të mistik. Okej. Po misticizmi s'ka të bëjë gjë me rregullat demokratike. Kur na çon situata politike në këto vlerësime, humbi ideja e analogjisë, e krahasimit me Jo dini që ka pas me frime liberale. Jo dini që ka pas debate tash për kur ka qenë Hashim Tashi kryetari i partisë, brenda PDK-s. Po, Kadri Veseli, Enver Hoxha, se harrova. Memni Krasniqi. Ne kemi debate domethënë. Si do të qoftë që i duket dikujt PDK-ja. E ftoj të vjen në mbledhjet e PDK-s. Edhe qytetarin e thjeshtë. Shikoj ne kemi debate. Unë që në këshillin e fundit drejtues e kisha një debat kogjatash për procedural. Legal. Vota, është ajo që tash mund të tyron çfarë vendim me respektu, dhe kam respektu. Mas shpjegimi se do mos shmavoni kryetari me Memni Krasniqi. Çka ka lidhje? debate i shëndoshme për demokraci. Absolutisht. Dhe atin që shpesher më kanë thonë disa njerëz miq që edhe ti nja, çish po e bën çto Hashim Taçit ose Kadri Veselit ose çish po e bën pse? A unë jam armik? Zona oportunite, konformista. Po. Pse unë jam bile ka armë ndi puna që edhe ish kryeministri, ish kryetari i partisë, ish presidenti, tha që ka thonë jo çto e bën njerëzia. Ose Kadri ose me pse? Po shiko. Po unë s'kam lobu mirë. Se çështja e lobimit është ajo, çështja e shtjellimit njerëzve. Ka pas raste për 4 shtyve kryetarëve që i katërt është Memni Krasniqi. I zgjedhën se temrum kemi pas më herët. Për 4 ka pas raste që të paktën në një periudhë një vjeçare në këtë rendin e ditës që kanë prodhuar diçka është votuar që kam thënë unë për shkak të lobimit që kam. Bile specialte, po lobimi absolutisht. Bile ka njerëz përballja në kuadër lobimit të argumentave është e rëndësishme. Bile ka njerëz të këshillit drejtues, njerëz që më shumë. Zonja Zotriko, që më thonë ka mungu një 2 herë, isha jashtë Kosovës, këshillit drejtues. Ku se kemi pa që si atë, e kemi ditë që nuk kam pas këmë ditë për debati. Shikon, nuk ka të keqe. Memni Krasniqi, kryetari i Partisë Demokratike, nuk ka ushtarin e parë demokrat. I veshën jo me uniform të çka. Sigurisht e vesh, po. Me uniform edhe me por dije. Por nuk e oportun, as konformist i Memnit jas. Nuk ka mua, absolutisht. Nuk ka mua. Pse? Nuk ka sepse është kryetari i partisë. Shoqërtotaj. Të parin më ka, për terren e për gjithçka. Pse? Shiko, unë i kam kalu fazën. Do të thotë që nuk i denoncon veprimet e këtij që nuk përqendin ose që kthehen në dëm. Jo, filloi denoncimin më parë në strukturat e Partisë Demokratike. Aty vend. Po, në kuptimin
denoncimet e ndonjë procesi politik. Po të vrejt edhe ndaj Ardian Kastratit në një replikë që pati ai që u largu nga FDK. Po, faleminderit që më jep mundësinë me se sekond film. Po. Shiko, Ardiani në ngjon si figurë prej 97-s. Mos do djal karizmatik. Nuk e një qatë shumë. Po. Edhe kur është fut në listë, edhe unë e kam bën kontributin tem. Ka njerëz PDK që e ditë. Me ju lëshu dikujna e shtin listë PDK, që edhe në qendër. Lobimi, shpjegimi kush është çka është. Jo pse më shoj tavolinës tam kamë edhe pikë. Harroja punë. Mirë po ashti. Sepse jam njëri prej atyve që regrutoj. Edhe në Amerikë, në Evropë ndodhin këto zona. Jam njëri prej atyve që regrutoj dhe identifikoj njerëz interesantë edhe të mirë. I pari e kam thirrë në telefon. Ardianin. Më dëgjon në të demanton që s'është. Po. Von Ardian, vjen mirë se ti përfaqëson 97-ën time. 98-ën. Që je. Çka do të duam? Therëm pim kafe. Kurse është akoma. Asnjëherë. Unë që kam personale, se kam atë gala pi kafe, as pi kafe, me dikoni që lështë nga shumë ditë. Kur njëherë, për 4 vjetë mandat, nuk ka shku në asë një ndekë Partisë Demokratike as në Drenicë, ku i ka marrë botë. Bënte me do tengjere, me do sene, që ka bënte në kuzhinën e vetë të shpia. A i haronte që përfaqësoj këtë dikun 100.000 votus. A e la me ndonë të që është Ardiani Kastrati që derë thot diçka dhe nga single player nuk lejohet. Edhe unë për veti, që s'ka i në listë. Kujt ma si kësha thonë, as si kësha po telefon në bështet me Ardianin. Fëten. Sepse ka qenë mësane, shiko, kur s'ka folë kështë drejtu se kur? Kur, heq, kur? Asnjëherë? Kur, heq. Brenda partisë. Qka po delti me shkrim kundër Memri Krasniqit? A di qka është Memri Krasniqi në kuptimin e ndërtimit demokratik, partijak, për Adrianin? Adrianin s'ko, a dukim partijak s'ka paskor. Për një farë s'pëdish me thonë, edhe më shdok shumë i papjekur. Mu personalisht, po mbjen keq. Edhe i shkrujta, pëse nuk më demantoj? A kene po një demantim të kënë që më ka po, ose një kundër shkrim. Më dhime pëse nuk është me neve. Po, shiko, në të kalëzën sarë ka qenë komisione parlamentare, ku ka qenë me përfaqësu PDK. Shiko, unë e kam informatën PDK. Jo, më në statistika, po. Shiko, nuk kemi qasë... Po, nuk ka qenë zoj i pazëshëm ndaj i pushtetit e këtyre. Po, shiko, ndoshta edhe ajo të regoj që qasja dhe mesazhet që edhe unë për veti, për mbajtësin, nuk ja o. Ndoshta ajo ka qenë që mirë dulë PDK, mor ma shumë bëta. A përshë ndoshta që këtë diskurs... Antikurti? Po, antikurti, qysh veshin e shurdhën për bjerë. Ndoshta edhe ajo ka qenë. I ka qenë shansën një diskursi... Po, vesh, të ishë bindur, nuk e kom kritiku për që ka fole, që ka thonë. Jo. Po, si është si e brenda PDK. Po. Kjo është... Deragimi ke bërë, po si ka bërë njoftime se nuk do t'jetë më PDK. Po, sepse unë po flasë për pjesën e komunikimit brendshëm PDK-s. Për atë punë të thash, se ndoshta mund nuk e çkuftu kur e dëgjon dikush, shaqirtohet edhe çdo kryetari i komunës në Kosovë, edhe ata që kanë bë zyrtar PDK-s, nuk do ta kenë atë heshtjen pa kufi, blanko, të komunikimit edhe të koordinimit brendshëm të PDK-s. Në qoftë se të ka qenë PDK. Po. Çka nga shoqëria civile? Absolutisht, je për shoqërisë civile. Ose me votat të Tagjikistanit aty se po. Po, të ç'të problemi. Sepse shiko, unë po të tregoj, kam një përvojë. Po, por edhe kryetar komunë do të shërbesh edhe përmendni Ramadan Muja. Princip interesant. Dhe me peshu për interesin e publikut kur merr vendime. Po, jo unë di më dhom. Shiko, më dhimbet Ramadan Muja, edhe pse kam simpati të madhe për to, edhe çmoja ka punuar shumë, atë më përshkëm dhimbet. Po duhet të çetu se e di që ngon misionin e Po, ma thot bën makinë. Dëzit e Ullirit e ka hek në gonet e Partisë Demokratike dhe kur ka marrë një vendim. Dëzit e Ullirit. Pyet degën e Prizenit në ndekt, pyet degën e Asit, degën e Zhurit. Kontakto nëse ka qenë në kufi me komuna tjera, me degën e Ravesit, me degën e Suarekës, me degën e Sharit. Po jetosh me Nga, edhe kur e kalonin filtrin e debatit,
Tani koalicionet i kena pasë, kur si në kom pa koalicion. Po, natyrisht. Po tani duke marrë dhe nartë projektin me pru. Edhe, që ka pas të keqe? Shiko, Politika kompromis. kur Mena dush, dialog. therëm debat, kur dush. Me ti, A do me përmena në kodrë të kësoj që ma rikëvive memorin, sa ardhëm në komike një gjatë. S'kam kusho personal. Jo, ti referohë veç aspektit të Po. angazhimit në parti. Biseduam me gjatë se sa që këshim planifikuar një bised, mendoj gjukoj që rodhi në një logjik të jo të pa sistemuar, po të rrjedhshme ashtu, të na çojë deri te vlerësimet për politikën, rendin global dhe ato që pret PDK-n sot dhe nesër. Dhe ish bashkëtarët tuaj, drejtuesit e UÇK-s, ata që ndërtuan bazat dhe themelin shpallën Kosovë shtet pavarur dhe sovran. Sot fatkeqësisht nuk janë në Kosovë, patërpësisht po përballen me një proces të padrejtë të drejtësisë ndërkombëtare, se është zotuar se do të vendos standarde, por që në observimin tonë të kritikëve të drejtësisë po shihet që ato standarde janë të cenueshme. Të falenderoj kryesisht. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit për ti, për ftesën. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.